Po fillojnë në mentatit të birit të shpirtit shajt. Amen. Bekuar qoftë ju ati Zotit tonë Jezu Krishtit. Unë po bekoj trupin e Kristinës me ujtë bekum. Tu përkujtua pagzimin e saj se kurse veç shënpali apostulli Krishtit shkruan, të gjithë ne që u pagzumen Krishtin Jezus, jemi pagzuar vdekjen e tij. Me pagzimin e vdekjes së tij me varros me te. Si kurse Krishti është ngjall nga të vdekurit nëpërmjet të lumturisë së Atit, edhe ne mund të jetojmë një jetë të re. Në qoftë se jemi bashkuar me të në përgjithësim të vdekjes, do të bashkohemi me të në përgjithësim të ringjalljes. Në ditën e pagzimit, Kristina është veshur me Krishtin. Në ditën e ardhës së Krishtit qoftë veshur me lumturi. Jepu o Zot pushimin e pasosur, e onëri drita pa maruar, të lutemi. O hy ati gjithë pushtetshëm, feja na mëson se biri yt Jezu Krishti vdiq e ngjall. Vaj po lutemi që në sajat e këtij misterit, shqiptore jote Kristina, e cila pushoi në Krishtin, të meritoj të ngjallet në për Krishtin, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shajt hy për gjithë shekujt shekujve. Amen. Ullu pak ne, dëgjojmë leximin e parë. Lexim pej librit të daljes. I drejti
Edhe në kjo se vdek pa u plak, ajo do ta gjejnë paqen. Sepse pleqënia e nderuar nuk është ajo e ditëve të shumta, as nuk matet me numër vitesh. Flokët e thijun për njeriun, urtia, pleqëria e vërtet është veç jeta e pa njoll. Pse e bëri pëlqimin e hyjit, Zoti e deshti të vedja. E pse jetoj në mes mëkatnaresh, Zoti e mori të vedja. Zoti e mori që pa udhësia të mos ja prishte shejtërin dhe që dinakria të mos çrëdit të shpirtin e saj. Sepse shkëlqimi i pa udhësisë e errëson të mirën dhe shtuhia e epsheve e çrëdit shpirtin e pa keq. Pasi në pak kohë fitoi përse smerin, jetoi shumë. Edhe pasi shpirti i tij e pëlqeu Zotit, ai vrik e shpëtoi nga paudhësia që e rrethoi. Vezëlia të gjitha këto i sheh, por nuk i kupton njeriu. Atyre as në mend nuk u shkon se hiri dhe mëshira u përket të zgjedhurve të Zotit dhe mbrojtja shenjtërve të tij. Këto janë fjalë të Zotit. Falenderojmë ju. Psalmi. Zoti është drita dhe shëlbimi im. Zoti është drita dhe shëlbimi im. Zoti është drita ime dhe shëlbimi im. Ke do ta kena në frikë tjetër. Zoti është mbrojtësi i jetës sime, para kuj unë do të dridhem. Zoti është drita ime dhe shëlbimi im. Për një gjë të vetme i lutem Zotit, vetëm atë ja kërkoj. Që të jetoj në shtëpinë e Zotit të gjitha ditët e jetës time. Që ta shijoj kënaqësinë e Zotit e ta vrej shtëpinë e tij. Zoti është drita ime dhe shëlbimi im. Veshtroje o Zot zanin e britmes time. Ki mëshirë për mua dhe me dëgjo. Po fytyrën tënde o Zot po e kërkoj, e mos e fsheh fytyrën tënde para mejet. Zoti është drita ime dhe shëlbimi im. Besoj se do t'i shijoj të mirat e Zotit në tokën e të gjallëve. Në Zotin shpreso dhe banu burr. Ti jesh zemër fort. Shpreso në Zotin. Zoti është drita ime dhe shëlbimi im. Unë jam ringjallja dhe jeta, thot Zoti, e kush beson në mu, askur nuk do të vdes. Alleluja, alleluja, alleluja. Zoti qoftë me ju. E me shpirtin tënd. Leximi i Ungjillit çaj sipas Shën Luks. Lumturi qoftë ju o Zot. Në atë kohë Jezusi u nis për një qytet që quhet Nain, me të shkonin nxënësit e tij dhe turme e madhe e popullit. Kur ju afrua dyrëve të qytetit, që se po sillnin për jashtë të qytetit një të vdekur, djalin e vetëm të nanës, e kjo ishte e vej. E përcjellnin shumë banor të qytetit, kur e pa zotria pati dhimbje për ta dhe i tha nanës mos qaj. U afrua preku vigun, ata që e mbanin u ndalen
A I tha, djalash, ty po të them qohu. I vdekur ju qua dhe nisi të flas. Jezusi ja dërzoi të samës. Të gjithë I kapi frikë e madhe dhe filluan të lëvdojnë hyun, duke thënë, profeti I madh u duk në ne. Hyu e pa popullin e vet, dhe në përmar Judeën anë e man, krahinës, u hap zëri për te. Fjala e Zotit, lavdi qoftë ju o Krisht. Fjalët e Injilit këshillim katët tona. Emrat e gjithë personave që kontribuojnë në vend kunorës për shpirtin e Kristinës, do t'i lexojmë arimin e Meshës. I know we have some Americans here. I hope you'll be able to follow the Mass. The Mass will be in Albanian. But here and there in my homily, I'll say some words in English too. But just in behalf of the family, we just want to thank you for being here today. In a special way, we want to thank Father Les Shemashek, who was the chaplain in the hospital where Kristina was, that he was there all the time, attending to her care and prayers and anointings and sacraments and all those things that he ministered. So we appreciate and thank you, Father, for being here with us today, praying together. Qoftë i Jezu Krishti. Sparet në emrin tim si dhe këshilli I Kirkës dhe krejt familjes tonë Zoj Shkodrës, familjes u shprehin përdhemtimet tona. Kristina pas drejt Krishti e pas parin Zoj Zoti lasht forcë. Të raste vllazën e motra për në nollin shpesh në kishën tonë, megjithse familja është rritë dhe merret vesh dhe na që kemi kanë dikur të ri, kemi fillu tash edhe më plakë edhe pritet edhe ajo çka është e logjikshme dhe çka shkon me kohë, por kemi pasi ta vdekje parakoshme që vërtet jo vetëm që e thajnë në zemrën familjeve, por e njihet një zbrastia e të në krejt familjinë tonë. Lusim Zotin I herë si jemi bashku këtu sot që I herë dhe kja pandemi që e ka kaplu krejt botën, që të kaloje edhe shifet se mundet që ndoshta është edhe kja që jashtë të I shpejtësu dhe ka një herë ta smunje që janë të pashërushme, për e dim se një smunje e tillë sikurse virusi mundet për me I shpejtu edhe ma tepër kur s'kemi pas një kaq vdekje në familjitë tonë. Qa kemi pas mrena ndoshta një mujt, nuk kemi pas krejt vitin. Por ta lusim Zotin zbashku si gjithmonë që I herën kjo pandemi, kjo virus, kjo smundje e zezë që të kaloj, që mos të prekun, sidomos edhe ne në krejt botën, por sidomos në familjinë tonë ta që edhe I njohim që na vërtet na shqetësojnë edhe na piklojnë në na mërzisin gjithve. Kur flasim për misterin e vdekjes vllazën e motra, merret vesh se na nuk mundën në përmjedhan kur definicionin e duhur në vdekjes. Na mundën me ditë atë se çka vdekja lën në impresionin ton, ose çka na duket ne, ose çka mendojmë na për vdekjen. Për vdekjen e dim se nuk mundet kërkush për me spjegu, edhe një gjë është se kërkush mundet me imagjinu botën pa veten në te. Do të thënë kërkush mundet me imagjinu as ëndër vdekjen e vet. Do të thënë që është e pamujtun për ne për me kuptu se çka është vdekja. Por e dim se çka vdekja bën, e herë se lën krejt familjen në shqetësim, në pikëllim, në mërzie, në vujtje, të habitun, sikurse edhe e thojmë edhe na vdekja është e ftoftë, me vërtet është e ftofësia, pas siguria që të lën në një, të me thonë, pezull, as anena, as knena. Por ta gjitha janë gjëra natyrshme, sikurse njerëz, na s'munën për me kuptu ma tepër se sa mundet njëri me kuptu. Por kur flasin për vdekjen është një mister që është për tej, por dikush që ka ditë për vdekjen, ka ardhur dhe na ka tregu ne se çka është vdekja.
Edhe dim se vdekja nuk ka hinë bot prej planit Zotit, por prej smijës djallit, prej pandigjesës Adamit e Evë, si kurse sa herë edhe lexojmë e ndigjojmë edhe ata edhe theksojmë vazhdimisht, që me na përgatit çdo njani prej nesh në rastet e tilla që edhe kur ballafaqohemi me vdekjen në familje, që mos me në lanë në vdekjen me na shqetësu aq fort, e me na piklu, e me na mërzit, sa që me i thanë vdekjes se ajo i ka fjalë të funit. Tek funi një është qëllimi i vdekjes, që me na shqetësu e me na lanë ne njerëz pa kurfar shpresit, sikurse vdekja ishte funit, ishte marimit, ishte shkatrimi. E Krishti vjen në tokë për me e shkatru këtë menim për vdekje, edhe me tregu ty se vdekja çka duket se është për ne, vërtet duket se amarim, vërtet është fillim për jetën e pasosur. Sikur se thot edhe Shën Pali, ndoshta u kujtohet edhe dje në leximin e dytë që në letrën drejtuar Romakëve thot kur farë vujtjesh, kur farë mërzijet, kur farë piklimit që na mundën për me i përjetu në këtë botë, nuk janë kur gjë që mund më krahasu me gëzimin e jetës pasosur. Atë që ka Zoti e ka përgatit për ne. Një vend tjetër thot, as menjes mundet për me imagjinu, as zemrës mundet me një kur atë mirësi, atë bukuri që Zoti e ka përgatit për çdo njani që i rrin besnik Zotit në këtë jetë. Ta përmenja se njët ushqim që merë, njët edhe duke keme pas. Nëse na marrim ushqim pra Krishtin në jetën tonë, atëherë dhe dukja e jonë, veprat tona, sjelljet tona, drejtimi jonë, planet e jetës tonë, gjithë ato bazohen në Krishtin. Atë sikurse edhe ndëgjuam se njeriu në këtë jetë nuk është i vonë për me jetu, se me gjatësia e jetës tij nuk matet me vite, por matet për me kualitet të jetës që jeton njeriu. Na të mërmenja se nuk është e fjalë tjera vjeti, por është jeta që shkon në vjet, çfarë jetët jeton njeriu, edhe si i rrin, sa i rrin besnik Zotit në çdo ditë të jetës vet. So, ka një herën duket sikurse në shkim, por në vërtetën planet e Zotit nuk janë tjetër vetëm për shëlbimin ton, për jetën e pasosur. Atë Krishti ka ardhur në tokë për me na tregu, me na siguru se edhe nëse vdes do të jetosh. Atë jo vetëm që e ka premtu, po edhe ka përplotsu me mrekullitë e tija. Edhe sa herë edhe që mundohemi për me shpjegu se mënyra që Krishti ka bërë mrekullitë, ka tregu se është kënë Zoti i pranishëm atë, se nuk ka kënë një profet o një njeri që a lutë për mrekulli, por ky ka dhënë urdhën. E ndëgjuam me këtë pjesë të Ungjillit që është për këtë mesh të shejt, edhe se si ishte me nxënësit e tij të kalu dhe aty hasë një grup njerëzish, të gjithë të vajtu, djalin e Çirit, sot vajzën e Çirit. Por si do qoftë, edhe ama ishte grua vej, edhe vitet të Krishtit e vigu aty. Pse vitet aty? Për arsye se dënë me tregu se Zoti është edhe në piklimet tona, është edhe në mërzit tona, nuk ka vetëm në gëzimet tona, por është në jetën tonë në tanësi. Edhe e njën edhe dhimbjen e kësaj humje të madhe, edhe e njën edhe lot e familjes, e sidomos lot e nanës. Edhe atë i thot i herë, parën gjanë që i thot nanës të idealoqë, i thot mos kjaj. Të të mërmene se na kur jemi të mërzitën e të piklum, nuk është se lot dalin me kontrolën tonë, për dalin pa kontrolën tonë. Është aja mënyra që edhe zemra jonë shërohet, edhe pastrohet, pëthuajse edhe me lot tonë. Edhe të tregu jo dyshimin, por të tregu ma tepër edhe mallin për sidomos në këtë rast për ulad. Edhe relacionet tjere merë vesh, po theksoj atë çka Ungjilli flet. Edhe Krishti i thot kësaj gruas mos kjaj. Por për arsye se kur i thot mos kjaj, është të i dhanë një shpresë, që nuk është vetëm sa mundohë me u kontrollu vetin o qëndro,
Edhe si kur se thojmë na shqiptarët, edhe në Zotit dashtë forcë me qëndrum. Por dënë me i tregu se hapi tjetër që Krishti ka në men është për me ngjall këtë djalë prej së vdekunit. E me i tregu se këj kishte fjalë të jetës pasosën. Edhe shkon të vigu, nuk thot o Zot ban që këtë ngjallet, por i thot djaloç unë po tham çou. Edhe ashtu ban. Djali çotë dhe nisit flasë dhe këj adërzon nans. Se të imagjinohet është çfarë gëzimit ka qenë atë. Njajtën gjë me vajzën e atij që ishte Jarius, kryetari i sinagogës, edhe atje që i thot Talitha kum, i thot little girl, get up. Edhe ashtu nol. Lazar që i thot dil prej vorrit, njajtën gjë. Gjitha këta pra vllazën e motra, vetëm që na nevojitën sidomos e familjes, që nevojitën këtë ditë të male, në këtë ditë piklimit të mërzijet e humjes male, që nësa duket se është një humje në këtë anë, për është vërtet një fites në jetën tjetër. Për arsye se na si të krishten, na nuk shkojmë prej ditës funit, sikur se ishte në testamentin e vjetër, po jemi në ditën e parë në testamentin e ri, që jemi pra të Krishtit të ngjallën, jo Krishtit të historisë, por Krishtit të lumnis, Krishtit lumnum, që është në jetën e pasosën. Na fillojmë vërtetën me sakramentin e pagëzimit, prej atij momenti që pagëzohemi hymë në këtë jetën e amshume. Edhe pse jemi për arsye që vdesim, është për arsye se jemi alar në trupin e Adamit e Evës. Por e dim se, sikur se na ka zbulu Krishti, edhe që e ka fitu për ne, edhe nëse vdesim do të jetojmë, jo vetëm që shpirtët e drejtëve fluturojnë dorën e të naltit Zot, por në ditën e fonit, ditën e gjyqit, edhe trupin tonë do të ngjallen, edhe ata do të bashkohen me shpirtin tonë për jetën e pasosën, me gëzu atë vend që Krishti e ka përgatit për ne. Çka thotë edhe në Gjill? Mos u shqetëso zemra, kini besim në Zotin, kini besim mu, kini besim në veprat e mia. Të gjitha këto që jam të i ba për ju, që ju mos mu dispru me fjalë tjera, për me pas atë sigurin e jetës pasosën. Edhe në kur duket se kjo ndamja fizike është e përgjithmonë, në vërtetën nuk është në thot Krishti. Shumë herë dhe shumë mistik thojnë, çdo njeri në jetën e vetë, edhe mundet edhe me e përjetu edhe kuptimin e vdekjes një mënyrë jashtëzakonshme, edhe sidomos kur you become detached, from other things around, because we live in two different worlds, okay, in the world in our minds and the real world in front of us. And when we detach ourselves from the thoughts and our opinions and so on and so forth, and a lot of people, not a lot of people, most of us, we live in our minds more than we live in the real world. And that's why, we're asked to, that's why Jesus says in the gospel, unless you die, as far as your thoughts are concerned and your concerns of this world and all these things that we think that we know, okay, unless you die from them, you will not be able to live. And that's exactly, when we detach ourselves completely from these worries and from these opinions and from our concepts and our impressions, and then we just let God, That's what you call the death as far as this world is concerned, of the world that we create. And then we start living the world that God has instilled in us. And that world starts in the sacrament of baptism. The moment we're baptized, we enter life eternal with Christ. We become one with him. And the reason why we believe in him is because he is in us, just like you believe in yourself, even when you don't see yourself without a mirror, but you're there, okay? That's the proof that you and I have that Christ is in our lives. It's here, and we are in contact. So faith, it's not an idea, but it's real. It's the contact between you and God, just like between you and yourself that you may not be able to see, but other people see your body, you know yourself. You don't have to see your body to know that you're there. And that's how we as Christians, we believe that Christ is here.
no matter what. Whether we are in our bodies or out of our bodies, we're always with Christ. We're filled with Christ. It's almost like a lot of times, when you want to go from one place to another, you have to enter the plane, to go to that place. Well, we entered that plane. We entered that life of Christ, and we are with Christ. And like St. Paul says it so beautifully, who will be able to separate us from this love of Christ? Nobody. No sufferings, not even death. Not even death will be able to separate us from the love of Christ. I say all these things. Tam gjitha këto për arsye se motra jon Kristina, unë më mençysh fëmijë më rreth edhe që rrjell për një familjes me të vërtet fisnike, bujare, për mi gjitha edhe shpirtërore, ashtu si nga gjenia, ashtu nga shtëpia, nuk ka kanë një ditë që nuk ka ardhur me tan familjen e vet në kish, me rozarën dorë gjithmonë fëmijët me të vërtet aq shajtën, aq në rrugën e Zotit sa me marrë lakmi edhe me marrë shembull edhe në njerëzit tjerë se si duhet për me eduku ullatë e vetë. E merr vesh atë shkollë që e merr prej prindve, atë shkollë dhe e jep edhe ullatëve tu. Si Kristina, ashtu Fredi, bashkëshorti i saj, ashtu edhe familja që ka ra, prej familjes Vuksane që ka rrjell, për familjen Catalic ku është martu, si njëna si tjetër dy familje, me të vërtet fisnike, bojare, fetare, të përshpirshme, atëherë merret vesh edhe tregohet edhe shembulli edhe influenca e tyre pozitive që ka lënë çdo njërin prej nesh dhe shifet edhe kisha sot, megjithëse ditë punët për moshën e tregon edhe për krahjen tuaj, edhe fisnikrinë edhe tuaj, edhe nerimin e respektin që i keni për këto dy familje. Edhe një minutë posaçme më marrë vesh për Kristinën, megjithëse kjo e re, por ka dhënë atë shembullin e mirë, sikurse thotë edhe shkrimi i shenjtë se jeta e saj nuk është matë me vite, por me kualitet. Çfarë personit ka kanë edhe si e ka jetu jetën e vetë, me atë për shpirtni, me atë për vujtni, me atë dashni për Zotin që edhe për familjen. Krejt jeta e saj a kanë atë. Edhe shifit edhe, megjithëse ka pas një smunje të gjatë për të bisedu edhe me familjen, se si është kanë e përgatitur, e ka kanë e vetëdijshme, çdo gjë. Edhe nuk ka kanë e prishur, por ka kanë e gëzuar që tash po bashkohet me atë vend që Krishti e ka përgatitur për te, bashkohet edhe me babën e saj që ka dashur shumë nikën sa atje se kur kalojmë për kësaj jete gjejmë boll në anën tjetër. Ndoshta mundet më krahasu kur kemi ardhur na më të parën herë në Amerikë edhe të duk si një vend i tretën, por kur ke ardhur këto kanë dalë njerëzit përpara tu, të tjerë që thënë, nuk ka vend i tretën, por në vërtetë vend i gjetën, se e njën veten të bashkuar e nuk e njën veten dam edhe prej familjes, si në këtë anë, si në atë anë. Të përmenja se ata na shohin ne, por na nuk i shohim ata, por ata janë të pranishëm. Edhe në çdo mesë të shenjtë që lutemi, edhe lutemi për me engjëjt e shenjtë, të lutemi edhe për të vdekurit tanë, besojmë se në atë moment janë edhe ata të pranishëm. Motra jonë është e pranishme të shkufoma saj, por vërtet e ma tepër është e pranishme në shpirt në këtë mesë të shenjtë. E lutim Zotin për shpirtin e saj, se vërtet ka njëri i përshpirtshëm, njëri devotshëm, njëri i drejtë, njëri i paq, njëri i Zotit, ka dhënë me të vërtet një shembull të shkëlqyeshëm në katër anë, si kushdo që ka njoftë atë e familjet prej cilëve edhe rrjell, ulad që i ka lënë mas, kemi Even edhe kemi Andrew, gjithë merret vesh se këta i ka piklu ma tepër, but just be sure that she is in a better place. She is in heaven, and she's watching over you, and she's going to be with you always, and you will always have her in your heart, that's for sure. You have a lot of memories, naturally, but at the same time, you will be assured that she's always there in your mind, your heart, and your lives.
E di se çdo njani prej nesh e njën këtë piklime, këtë mërzije, këtë ndamje fizike, por njëjtën kohë është feja e besimit që na bashkon, e në atë feja në atë besim e dim se edhe nëse vdes në thot Krishti do t'jetosh. Edhe sot e dim se si ka nej besnik Krishtit kjo në jetën e vetë, e amonu me tonë, në tona formën, në tona mënyrët, me dhanë atë shembull të mirë, atë inkurajim, e atë inspirim, sidomos në familje, ashtu t'ja kënë përgatit Krishti i lom atë vend që gëzoj lumnin e Parizit. Krishti e pas Parizit, Zoti ju dhashtë forcë. Të lutëm e fe gjallë hjutat e gjithë pushtetshëm i cilin gjallën nga të vdekurit Krishtin virën e vetë për shpëtimin e gjallëve të vdekurve. Të thënë së bashkut, një gjoj o Zot, lutjen tonë. Për bien tonë të vdekur, e cila në sajet e pagëzimit e fitoj një ditë faren e jetës e pasosur që të bashkoj për gjithmonë me shajtër të lutemi Zotit. Gjoj o Zot, lutjen tonë. Për bien tonë të vdekur që e ushqjeve me korbën e Krishtit, buken e jetës e amshushme që ta ngjall në ditën e fundit të lutemi Zotit. Gjoj o Zot, lutjen tonë. Për shpirtat e vllazërve dhe kushrinjve tonë dhe të besimtarëve tanë që t'u jap shpërblimin e veprave të mira, të lutemi Zotit. Gjoj o Zot, lutjen tonë. Po lutemi o Zot që uratët tonat përvujta të nxjerrën nim shpirtrave të shqiptarëve dhe shqiptarëve të tua, pastroj për gjitha mëkateve dhe bëj pjesëtar të shpërblimit tënd në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ul. Ve ku jeti o Zot i gjithësisë, prej bëjërisë sate, morë për që në mësojnë, që të bëhet për ne fije shpirtërore, që të bekur Zotin në mëshëmë. A prana o Zot për vujtë në shpirtet, për ndonë në zanë. Lutë në vllazën e motrë që flia ime dhe juja të dale përqysh me para hjutat të gjithë pushtetshëm. Zoti e pranon flinë prej durve tua, e dalë për lavë dhe lëmëtërit e emrit e ti, si dhe për dobi tonë të marë kishës ti të shajtë. Po ta kushtojmë o Zot këtë fli për shpëtimin e shqiptores sate Kristinës, po i lutemi mirësi sate, pasi ajo besoj se biri jëtë është shpëtimtari botës,
bajtë gjajnë të gjykatën e mshirshëm, a jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Zoti qoftë me ju. Të lartësojmë zemrat, të falenderojmë Zotin hyjun tonë. Për një menë është punë e denjë dhe e drejtë, është detyrë jona dhe burim shpëtimit. Falenderojmë gjithë punë e gjithë konë ty, o Zot, ati shajt hyj, gjithë pushtetshëm dhe jamshuar. Se me mëkatet tona kemi merituar vdekjen, por në sajet mirësi sate dhe me hirin tanë ne të shëlbuar në sajet e fitores e Krishtit, përsëri jemi të thirrur në jetë bashkë me te. Dhe prandaj me fuqi qiellore, gjithherë të kremtojmë i tokë, duke i kënduar madhërisë sate pa pushim. Me të vërtet je shenjtë o Zot dhe burimi çdo shenjtëri e ty, pra po lutemi shenjtëroj këtë dhuratë me hirin e shpirtit tënd që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falenderoj e theu, u adhan nxënësve të vetë dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Pashtu pasi u krye darka, mori edhe kelkun, përsëri të falenderoj, u dha nxënësve të vetë dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këtij, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. O me tojmë vdekjen tënde, o Zot, shpalim gjalljen tënde, dhe presim ardhjen tënde me lumturi. Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti shenjtë na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Le të bjene mend, o Zot, për kishën tënde të shpërndarë në katër anë të botës, për sosën e dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me i peshkbin ton Timoteun dhe me gjithë klerin tënd.
Dhe të bjena mendoj dhe për motrën tonë, Kristinën, që sot e ke thirrë nga kjo jetë të këti, dhe sikur se me pagzim e ke bashkuar me birin tënë në vdekje, po ashtu bashkoje me te edhe në ngjalljen e tij. Le bjena mendoj dhe për vlezërit tanë, motrët tonë, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marinë Vigjër Hylince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shenjtit apostël, me të gjithë shenjtit që gjithëherë të pëlqyen që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë poshtetshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të qofsh do në here e lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Dhe nxitër nga urdhri i shëlbusit, dhe si pas mësimit e tij hyjnor, marrim guxim të themi, atin që jene në qiell, shejt nuk qoftë emnijet, ardhë mret mia jote, u vullnesa jote, si në qiell ashtu n'edhe. Bukën tonë të përditshme e na neve sot, e njenaj në fajet e mëkatet tona, si njem na fajtorë tanë, e mos na lën me ranet keq, po largona prej gjithë. Na liro për lutemi o Zot prej gjithat këqijave dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona, e në sajt mëshirës sate, do të lirohemi përgjithmonë prej mëkatit e do të jemi sigurt për çdo tërbollimi, duke pritur shpresën e lume, ardhen në shëlbuesit ton Jezu Krishtit. Ti o Zot je mret, ti je gjithë pushtetshëm, ti je lumtë të namshëm. O Zot Jezu Krishti, u ke thënë apostëve të tu, po e lë paqen, po e ja paqen time, mos e shiko mëkatet tona për fejnë e kishës sate. Jepi asaj sipas vullnetit tënd paqë dhe bashkim, ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. E me shpirtin tënd. Prej s'largët mundesh me i bën një gjest shenjë paqe. O qenjit, ti që falë mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. O qenjit, ti që falë mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. O qenjit, ti që falë mëkatet e botës, jep na neve paqen. Ullu një gjëj.
Që Krishti që ngjiheu që ai që shlyen mëkatet e botës, lëm ata që janë thirrë në gostinë e tij. O Zot, unë nuk jam i denjë që dy të hysh pëllazën tim, për thue vetëm një fjalë, e shpirti im do të shërohet. Të gjithë ju që jeni përgatitur për me marrë kungimin shenjt, mund me formu dy rreshta në qendër, për sikur se dini rregullar do të pas masken, edhe të me lanë sikur se janë tashiritet në mes bankave, me lanë atë distancë në mes tejet edhe personit, me thanë para tejet. Atër kur vjen me marrë kungimi merë në dorë, dora majtë shkon për mi dorën e djathtë, atër masi merë kungimin me dorë djathtë, të kthesh prap në bankat e juaja, por prap gjithmonë kujdes distanca. So all of you who are prepared to receive communion may do so. Please make sure that you leave enough space between you and the other person. The best way to measure it, you see the ribbons on the pews. So make sure you leave that much space in between. Wear your masks, and then when you come to receive communion, you overextend your hands a little bit. Both of us will have masks, Father and I, and we'll give out communion. But communion has to be given on the hand. So the left hand goes over the right hand, then you receive it with your right hand, and then slowly go back to the pews. But always be aware of the distance between you and the person in front of you. Communion here in the front, and they come from all of it. So hopefully they're going to keep the distance. All right. Body of Christ. And a step. The body of Christ.
Now I'm going to read all the people's names that donated to the church in place of flowers for the repose of the soul of Kristina. So për lexojmë në të gjithë personave që kanë kontribu për shpirtin e Kristinës, kanë kontribu pra kish familja e Kristinës $2,000. Familja Hilmatia me djelm, me ato dhe krejt familjen $1,000. Mara shkolla Vuksane me familje $1,000. Familja e Nikols Matis, Lazar Kola me familje, Ekol Vuksanaj 200, Lëvic Catalic, Victoria Signelli, Scagnelli, right? Did I spell it right? I mean, pronounce it correctly. Scagnelli. Simon Zefi Simulacaj, Nac Mark Zagreda me familje, Rock Zagreda me familje, Robert and Linda Hoti, 200, Palush Evera Gjonaj, 200, Pjetër Zeka Gazivoda me familje, Daniel Tushaj me familje, Ben Vulaj 200, Det Pjetër Prala, Gjelës Gjoka Det Vukaj 100, Gjok Marku Ceranaj, Joseph and Vera Curran, Noah Mark Vuksane me familje, Kristina Dad Praçi Cerane me familje 200 për shpirtin e Kristinës, Pjetër Leshi Vuksanaj, Mark dhe Katrina Gjele me familje 100, Stefan Gjergj Qote me djelm 200, Det dhe Anton Tinaj, Kol Zefi Ujka me familje 100, Robert N. Prana Koqaj 100, Det Rock Hoti me familje, Nikol Gjetja me vlazën, Lek Gjergj Zadrima me familje, Nik Gjergji Gjele me familje 500, Anton Pietri Detvokaj me familje 200, Tan dhe Balbona 200, Gjetë Rukaj me familje, Hilprel Zagreda me familje, Lubo Palevic me familje, Mark dhe Age Popovic, Leka Gjonovic me familje, Zefrani Came me familje 200, Deda and Giovanna Gjonaj, Tom Kol Shabanaj me familje, Nikol Leshi Vuksanaj, Prel Dushe me familje 100, Pallek Gazivoda me familje 200, Hila Gazivoda me familje, Gjovalin Gegaj 200, Pashko Boje me familje, Nikola Nikgjonaj, Kol Parubi me familje, Djelm të Nët Zefit Popaj, Gjovalin dhe Vera Gjonaj, Palush Esenka Gjuraj, Peter Firza me familje,
Nick dhe Anton Luca ujkaj $1,000. Zef dhe Viktor Zagreda. John Rek Gazivoda me familje. Martin Prela Shalanin, 100. Gjergj Kol Marashi Shalanin me familje, 100. Cin Gjonaj me familje. Ilir Prel Caku Camaj. Stefan dhe Silvana Gjuraj me familje. Loro Noc Gjonaj. Anton Hoti 200. Roktom Shani 100. Fons Hota 100. Louis Nikola Voksanaj. Gjergj Doda Camaj 100. Nik Gjetodushaj me familje. Gjelosh Edrane Vukaj 100. Shuk Kol Balbona me familje. Prel Kol Balbona me familje. Zef familja Zef Niks Ujkaj. Noa Leshi Voksane me familje 200. Gjergj Planaj. Martin Detvukaj me familje. Kola Eprena Kočović. Noa Rodoina 100. Zef Noa Shala 100. Anton Evera Ivezaj. Peter and Lisa Palushaj. Pavlin Shabaj 200. Kol Gjergj Zagreda. Laznit Mirash Nikola Augustini. So Vlaznit Mirashi Nikola Augustini Coranaj. Nikola Rudaj me familje. Mark Zjelosh Mirakaj me familje. Zef Noshi Gjelaj me familje 100. Pashko Preka Vukil me familje 200. Pjetër Stanaj 500. Pashko Stanaj 500. John Nikola Stanaj 500. Ded Pranaj 200. Rock e Mire Nilaj me familje. Enrik Gega. Bert Radoina. E Zoti është përbleft të gjithëve, Kristina pas dritë, Krishti e pas parizë, Zoti dhe është forcë. I think somebody from the family wants to say a few words now. You're more than welcome here. I believe it's the children of Eva and Andrew. Thank you all for taking the time to attend today in order to commemorate the life of my beautiful mother, Kristina. Each and every day of my mother's life, she worked endlessly towards the betterment of others. She was a woman filled with joy, love, compassion, and her selflessness was truly unmatched. As a wife, she always stood by my father's side. As a daughter, she consistently supported her parents. And as a mother, she went out of her way to provide the best life for her children. I am truly blessed and grateful to have been given the opportunity to have a mother who has inspired and encouraged not only myself, but all who have encountered her. Although time with my mom on earth was limited to less than 16 years, all that I am and consider myself to be is derived from everything that she has instilled in me since birth. My mother's ability to persevere through all of life's challenges
has shown me that no matter how difficult life may become, it is essential to keep moving forward. The loss of my mom has affected me greatly, but allowing this period in my life to hinder me from carrying on would be a disservice to her. She always said that her goal in life was to ensure that my brother and I are proud of her and of all that she has accomplished. After witnessing my mother's struggle and determination for the past 3 years, I can confidently say, I am proud of you, Mom. She was a living angel to everyone that knew her, and she will continue to be an angel and watch over all of us in heaven, along with her father, Grandpa Nika. Her bright smile will continue to radiate happiness into my life and will forever shine in my head and heart. I will love you forever, Mom, and although you may not be with me physically, you will always be in my heart. Kif li du Krishti. Ta fënërojmë Zotrin Dëm Pjetër Popaj për këtë mesh për bakimin e për fjallët e tia. U kërkaj falje për një gabim, kësë është tepër gjatë, e kësë merët goja, se kjo me vërtet ka kënë i gjohë ma zorshëm jetë që i kam bërë deri sot. Ja kam fillu sa herë të menej për fjallët që me folë për Kristinën e për jetën e saj. E kur e shaf vajzën e saj, flasin me strength, with wisdom. It's remarkable. So e kam zërë flas, jo vetëm për këtë femën, për Kristinën, për familjen Catalic. Është dhimbshme e shumë prekse kur ta menojmë humjen. Mëram në funeral të Kristinës, njëjtën vend, njëjtën kohë. I të trupi i Nikol Matis, Catalic, agja burrit Kristinës, vllai i vjerit Hilc, në pritje për funeralin e tij. 2 dekja mrena i katunit Azor, 2 dekja mrena i familjes, një shtëpiet, Aran, për njëjtën kohë. Nusja e nipit varoset sot në orën 1 e agja qitet në funeral në orën 2. Është rënë për familje, për miq, për shok, është rënë për atë qenin që na njefës na njef. Do të flerojmë gjithë që kanë marrë pjesë në vizitat e shtëpia, në funeral, për telefonat, për postin e social media, për lutjet, për forcimin, për moshlimet, edhe për ata që kanë pas dëshirë të marrin pjesë, por që s'kanë mujtë me marrë pjesë e rrugat e mëllën prej rastit e Covidit. Do të përmenim edhe të dim sakrifisat e juve që keni rreziku vedin që të merë një pjesë me në forcu në ditë shtira, në këtë shtirë, në orën e shtirë. Ju faqë barkjoshi, ju ktheshin mëzime në familjet tuja. Në rikla,
Vaisa, Motra, Yuan, Kristina Catalic, was born December 5th, 1978 in Bronx, New York. And after a long and painful fight with cancer, a battle filled with agonizing and excruciating pain, unknown to all of us, that she was suffering for 2 years. In the last 7 months, she would get less than 2 hours of sleep a night from the pain. She was taken from us at the young age of 41 on Friday, July 10th, with her husband, Freddie, mother, Katrina, in-laws, Hila and Anna, by her side. She did not let go without looking at Freddie one last time, who was holding her hand. And as he told her, for the last and final time, I love you. That's when she closed her eyes for the last time, surrounded by family and loved ones, leaving behind her husband, Freddie, her best friend and love of her life, the apples of her eyes and the lights of her life, her beautiful and incredibly strong 15-year-old daughter, Eva, just ahead of her 16th birthday, which she had hoped to live for and celebrate on August 10th. Her handsome and brave 12-year-old son, Andrew, leaving behind a devastated mother, Katrina, her grandmother, Lula, who has experienced the pain of not only losing her own son, Nika, but now her grandchild, her grandmother, Meruka, who now lives with the loss of her granddaughter, heartbroken in-laws, Hila and Anna. Although Kristina was born an only child, she was the sister to many. Sister to our Aja Marish and Teza Tonya's children, Marina, Susan, Joseph, and Violet, the cousins she was raised with, cousins that considered Kristina to be their older sister. She leaves behind another brother and sister, Mato and Linda, her brother-in-law and sister-in-law that have come to love and appreciate her. She leaves behind many devastated, heartbroken cousins, friends, neighbors, and co-workers. Kristina was known to all by her generosity and giving nature, something she inherited from her father, Nika, whom she never recovered from the loss of 11 years ago. That generosity led to her, to Kristina, forming in 2011 the Nik Vuksanai Children's Foundation, a private non-for-profit organization dedicated to help improving the lives of children living in extreme poverty. The name of the foundation, in honor of her father, with an intent to provide deprived children the necessary nourishment, sanitary conditions, and education needed for normal growth, believing that every child should have the opportunity to grow into a healthy adult so that they may have a chance to better themselves and their communities. Kristina was known for many things. See, this woman was special. She was not only known for her love, hard work, and wisdom, something that she inherited from her grandparents, Kaltani and Babdaya Lutzjoni, but also her great-grandfather, Tantahiri. The apple does not fall far from the tree. She was beautiful inside and out.
She was committed to family and making them happy. She was selfless, always putting others before herself. For us, we can't even imagine what the last 2 years of her life was like, let alone the last 7 months in extreme pain. And still, to find the strength to call family, to text friends and family, to see how they're doing, to wish them well. This was an incredible person. Never letting them know how sick she was or that she was in pain. I find out that when she couldn't talk because of the pain, she texted. Never losing touch with all those that she loved and that loved her. She did this up until the last few days of her life, until she no longer had the strength to talk. She texted, and when she no longer had the strength to text, the messages stopped. She put love and care into everything she did. Whether it was baking for a family function that she was hosting or attending, to the pictures she took documenting everything, making sure everything that she touched, everything that she did was perfect. She was remarkable. Her unwavering belief in God, her faith was the cornerstone of who she was. It's difficult to imagine in her battle, in her pain. It strengthened her relationship with God and her belief in her faith. She reminded her family that knew what she was going through and witnessed the pain, that they cannot be upset with God. That's an incredible person. When things were going well for her and her family before she got sick, she had turned to her mother because of her faith and said, "Mom, in life, we're all supposed to have a cross to bear. Where is mine?" When her father passed, she turned to her mother and said, "Mom, I now have my cross in life." She was a true gift of God. We were blessed to know her and have her in our lives, although for a limited time. Kristina was a gift from God, full of life, charismatic, loving, caring. She was and always will be known for her love to give, her bright smile which lit up her room, a burst of energy. She was a fresher breath air, affectionate, respectful, considerate. As we say our final goodbyes and lay Kristina to rest, we recognize she's leaving this world better than she found it. She made a positive life. She made a positive difference in the lives of everyone she met, leaving us with memories that will always keep her alive in our hearts and mind. We'll be reminded of her and all the goodness that she possessed. And while she's looking down on us, we will always be reminded of her. When we see a flower, we'll be reminded of the beauty that Kristina had inside and out. When we feel the sun on our face, we will be reminded of the warmth of her smile. When we see someone helping a person in need, we'll be reminded of her generosity
and caring nature. When we look at the vast skies and we realize how small we are, we'll be reminded of how small things that she did that made big differences in the lives of so many. When we look onto the powerful oceans, we'll be reminded of the strength and the pain that she endured. We take from her examples of what is good in life: God, family, sacrifice, and responsibility. Kristina's life reminds us that we are here for a short period of time. And while in this world, we need to do our part to make it better and to leave it better than we found it. Kristina can rest in peace, knowing that she's leaving all of us and this world more beautiful and better than she found it. Paz drit, Kristina. Pakimi edashnia asai. Ci come vazdu na família tona, na messi, na shogvechi kalyan mirapa. You faccia barkioshi, ingzime yukfeshin. Drita më shushme, drita ta o Zot, me shenjtë tu në mshim sepse ti je i mirë. Je po o Zot pushimin e pasosur e unri drita pa maruar, me shenjtë tu në mshim sepse ti je i mirë. Të lutemi, o Zot, hy, në sakramentin e korpit të vetë birit në adhëroj ushqimin për shtektim të këti. Baj që në për te motra jonë Kristina, të arri në tryzën a mshushme të Krishtit, që jeton në mretron në shekuj të shekujve. Amen. Lazën e motrën mi bashku si fetar për të varros trupin e motrës tonë Kristinës, me shpresë të gjallë të lutem e hyjt për të cilin gjithçka jeton, që trupin e saj të cilin po e varrosim të ngjallët në pashkatrueshmërinë e shenjtërve dhe shpirtin e saj të bashkoj me shenjtët dhe me të zgjedhur. Hyj pas për të mëshirë në ditën e gjyqit, që e shpërblyer prej vdekjes, e shliruar nga mëkati, e pajtuar me atin dhe mbajtur me supët e bariu të mirë, të meritoj të nëmrat në përcjell të mretit të mshuar për të gëzuar gazmendjen e përjetshëm dhe fatin e shenjtërve.
E në një më shenjtit e hyut, dilni para o engjët e Zotit, merrni ju shpirtin e saj dhe çoni para te të lartit Zot. Epja o Zot pushimin e pasosur. Epja o Zot pushimin e pasosur. Epja o Zot pushimin e pasosur. Kristina të pranoft Krishti që të ka thirrë dhe engjët të qofshin prerën e Abrahamit, me në shpirtin e saj dhe çoni para te të lartit Zot. Epja o Zot pushimin e pasosur. Erdi drita pamarume. Epja o Zot pushimin e pasosur. Erdi drita pamarume. Epja o Zot pushimin e pasosur. Erdi drita pamarume. Dhe çoni para te të lartit Zot. Në dur tu atim shishëm po përësisin shpirtin e motrës sonë Kristinës, me ngulësi shpresojmë se kjo dhe të gjithë ata që vdesin në Krishtin, dhe të ngjallën bashkë me Krishtin në ditën e fundit. Kristina engjët të qofshin Paris, dhe kur të arrish të marshin martir dhe të përcjellshin qytetin e shajt Jeruzalem, të martë kori engjëve dhe bashkë me lazën skamlorin e dikurshëm e paq pushimin e amshuar. Epja o Zot pushimin e pasosur, Erdi drita pamarume. pushoft në paqë. Ashtë kjo. Shpirti Kristinës e shpirtin e gjithë besimtarëve dhe kunsajt mëshirës në artë Zot pushoshin paqë, në emrin të Atit, të Birit, të Shpirtit Shajt. Amen.